Nesër në gazetën Kosova sot Muntele Zoni. Apo bën presion ndaj gjykatës kushtetuese bloku LDK AK Nisma kur thotë se nuk do të kthehet procesi konstituiv në kuvend në pikën 0. A janë duke u bërë gati në KQZ për zgjedhjet eventuale të jashtëzakonshme në rast të dështimit të kuvendit për të zgjedhur qeverinë e ri? Pse u shty sërish tenderi për termocentralin Kosova e Re? Nesër do shtojca auto me të rejat e fundit nga bota veturave plus shtojca Planet X. Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosovë. Vă mulțumesc.